Sot do të përmendim dy kushte të mëdha dhe të rëndësishme që konsideron bazament dhe kusht i pranimit të çdo vepre, të çdo ibadeti dhe çdo adhurimi që e bëjmë në jetën tonë. Dhe se çdo ibadet pa marrë parasysh madhësinë e tij, pa marrë parasysh rëndësinë e tij, pa marrë parasysh mënyrën e tij, nëse bëhen pa i plotësuar këto dy kushte, ai ibadet dhe ai adhurim nuk është në razinë e Allahut Azza wa Jalla dhe është i papranueshëm. Dhe kjo është një pyetje që duhet parashtrosh çdo kush dhe thonë cilët janë kushtet që Allahu Azza wa Jalla të na pranojë neve një ibadet, të na pranojë dhe të na bëjë kabull një adhurim, një punë të cilën e bëjmë për hir të Allahut, që të afrohemi atij dhe të largohemi prej të keqes. Themi el-ikhlasu wal-mutaba'a, është sinqeriteti dhe pasimi i rrugës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Çdo kush prej jush kur don që ta bën një punë, le ta pyet vetveten, a është e bë për hir të Allahut Azza wa Jall, a është e bë për Zotin, a është e bë për dikant tjetër, dhe sa ajo punë, a është në mënyra e saj ashtu siç e ka vepruar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, apo është në kundërshtim me veprimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Thot Allahu Azza wa Jall: "Wa'budu Allaha mukhlisina lahu ad-din." Adhuroni Allahun Azza wa Jall, adhuroni Allahun Azza wa Jall mukhlisina, me sinqeritet. Sinqeriteti është ikhlasul ubudiyyati lillahi wahdahu la sharika lah. Kjo është sinqeritet. Me bo një adhurim për hir të krijuesit, duke mos e shoqëruar këtë adhurim për askën tjetër. Me bo punën, me bo sevapin vetëm për të arritur razinë e Allahut Azza wa Jall, e jo që me të pa të tjerit, e jo që me të lëvdru të tjerit, e jo që me përfitu diçka nga të mirat e kësaj dunjoje, e jo që me të lëvdru kujshia, e jo që me të lëvdru hoxha, e jo që me të përmend katuni e qyteti, por se veprën me bo vetëm për hir të Allahut Azza wa Jall. Vetëm për të arritur kënaqësinë e Allahut subhanahu wa taala, sepse në të kundërtën, kjo punë e jote nuk është e pranuar tek Allahu Azza wa Jall, nga se këtu mo ke bo ria, ke bo si e fatësi dhe se veprën tënde e ke bo për të tjerit, dhe atëherë edhe se vapin lipet e të tjerit, e jo tek Allahu Azza wa Jall. Kushti i dytë është që punën me bo në përputhshmëri me sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kësaj thon al-mutaba'a, pasimi i sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në çdo ibadet që e bëjmë, në çdo veprim që e bëjmë. Në çdo punë që e bëjmë, duhet pyet vetveten se këtë punë, këtë ibadet, ai ka bëu kështu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Sepse thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, men amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd. Kush e bën një punë e cila nuk është në sunetin tim ashtu, ajo punë, ajo vepër, ai ibadet është i refuzuar, është i papranueshëm tek Allahu Azza wa Jall. Dhe se çdo kush që bën një ibadet, nëse nuk e bën në formën të cilën formë ka bëu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, apo e bën në mënyrën në të cilën mënyrë se ka bëu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, apo e bën në kohën në të cilën kohë se ka bëu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ajo punë është e papranueshme dhe nuk ka sevap. Dhe në ditën e gjykimit, kur dalin njerëzit e tillë dhe kanë me i thonën Allahut Azza wa Jall: "Ya Rabb, salati, salati, salati." Kanë me thonë: "O Zot, namazi jem." A tjetri kanë me thonë: "O Zot, sadakaja jeme, ku shkoj sot? Pse s'po i shoh para vetes? O Zot, ku është namazi jem, kam fal tan jetën namaz. O Zot, ku është dituria jeme, kam kërku dituri tan jetën. O Zot, ku është ilmi jem, tan jetën kam kërku ilm. O Zot, ku është Kur'ani jem, tan jetën kam lexu Kur'an." Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Do t'ju mirët namazin në formë të paçavrës, do t'ju udhët në fytyrë, dhe do të thotë kjo është namazi jot. Do t'i thuhet kjo është namazi jot, kjo është zeqati jot. Kjo është puna jote e mirë që e ke bën këtë dunjë, që ke menduar se është e mirë, sepse se ke bën me sinqeritet, sepse se ke bën në mënyrën në të cilën mënyrë ka bën pejgamberi sallallahu alaihi wasallam." Këto janë dy kushte, dy pyetje të cilat duhet parashtruar vetvetes para se ta fillojmë çdo punë të mirë të cilën mendojmë se është e mirë. Sepse ky din ka rregulla dhe parime, nuk është si ma merr mendja mua edhe ty. Ky
ky din ka zbrit mbi 7 kat qej, i mbrojtën deri në ditën e gjykimit, dhe se ka kushte dhe rregulla dhe parime për ta bënë një punë caktuar. Dhe se çdo kur dikush prej muslimanëve, çdo një xhamatni, një musliman, një hoç, kushdo që është ai, kur don ta bëjë një punë të mirë, duhet parashkruaj vetvetes, ai kam për rizat Allahut dhe ai kam sipas sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam këtë punë. Nëse dojmë që mundi jon, nëse dojmë që lodhja jon, nëse dojmë që angazhimi jon, nëse dojmë që sadakaja jon, të cilën e japim, të cilën mund ervatemi për të, tjetë kabull dhe makbull tek Allahu azza wa jall. Pra vëllezër, mesazhi i kësaj xhumoje është kjo. Çdo kur dojmë ta bëjmë një punë të mirë, ta pyesim vetveten, a kemi për rizat Allahut, a kemi për hir të Allahut apo jo? Dhe e dyta, ta pyesim vetveten se kjo punë a është sipas sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله حمدا كاملين كما أمر واشكروه وهو الذي وعد المزيد لمن شكر وأخرجوا حب الدنيا من قلوبكم فإنه إذا استولى أسر واعلموا أن الله أمركم بأمر عميم في كتابه العزيز فقال إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت في العالمين إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت في العالمين إنك حميد مجيد اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وعلى نبيك بالرسالة وماتوا على ذلك إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقم الصلاة الله أكبر